Qyteti Durrësit përgjatë ditëve të para të vitit 2018 duket pjesërisht i qetë. Shumë prej aktiviteteve ende nuk kanë filluar punën e tyre, ndërsa një pjesë tjetër i është rikthyer vjueshmërisë normale të veprimtarisë së përditshme. Në tregun e frutaperimeve dyert kanë qenë të mbyllura, por një pjesë e atyre që kanë dashur të kthehen punës kanë vendosur të ushtrojnë veprimtarinë jashtë këtyre ambienteve, në trotuarin pranë tij. Ata i kanë ofruar konsumatorëve produkte të ndryshme të mbetura nga ditët e fundit të 2017-s. Nga një vëzhgim i bërë sot nga televizioni Adrianet, vjet re se çmimet përsëri kanë pësuar ndryshim, por këtë herë për mirë, pasi ato janë ulur përkatësisht me 20 apo 30 lekë, nëse 1 kg portokall tregtohet me 1000 lekë, përgjatë ditëve të fundit të dhjetorit sot tregtohet me 800 lekë, por mund të haset edhe me 700 lekë. Kjo rënje e lehtë e çmimeve vjet re pothuajse në të gjithë produktet. Pranë ambienteve të markatës vjet re një numër i pakët konsumatorësh përgjatë ditëve të para të vitit të ri.